Shkues të nderuar mirëmbrëma, kjo është edicioni i lajmeve orës 22 këtu në televizionin publik. Zyrtari i lartë amerikan O'Brien ka qenë pjesë e forumit të sotëm që po mbahet në Dubrovnik, ku në panele të ndryshme kanë diskutuar krye diplomatët e Ballkanit Perëndimor. Kosova ka qenë një prej temave në qendër të diskutimeve të panelistëve. Zyrtari i lartë amerikan ka theksuar se ndër të tjera u është premtuar se Milan Radojčić do të përballet me ligjin në Serbi për çka SBA-ja pret nga shteti serb që të mbajë premtimin. Edhe emisari evropian Lajçak ka ripërsëritur se BE-ja ka bërë të qartë që ndryrimi i autorit të Banskës duhet të mbahen përgjegjës, kurse diplomatja Gërvalla ka theksuar se ky leadership i Serbisë nuk e ka distancuar veten nga e kaluara e tyre. Dubrovniku ka mbledhur në forum diskutimi krye diplomatët e Ballkanit Perëndimor. Pjesë e forumit të Dubrovnikut është edhe ndihmës sekretari amerikan i shtetit James O'Brien. O'Brien tha se Serbia ka premtuar se Milan Radojčić do të përballet me ligjin lidhur me ngjarjet e shtatorit në Banjsk dhe se pret që Serbia të mbajë premtimin. Duke folur për Kosovën dhe Bosnjë-Hercegovinën, O'Brien tha se në të dy shtetet duhet të përjashtohet mundësia e përdorimit të forcës për zgjidhjen e çështjeve. Në panelin e njëjtë të diskutimit e pranishme ishte edhe krye diplomatja Donika Gërvalla. Në lidhje me sulmin e Banjskës, ajo përmendi se Milan Radojčić nuk është dënuar ende. Pas kësaj deklarate, emisari evropian Miroslav Lajçak tha se pozicioni i BE-s ka qenë shumë i qartë. Autorët e veprimeve kriminale, më 24 shtator, por edhe me 29 maj, duhet të mbahen përgjegjës, nuk ka imunitet për ata, andaj BE-ja e ka ripërsëritur këtë pozicion edhe në takime bilaterale. Lajçak tutje përsëriti se po harxhohet kohë duke folur për gjëra që nuk janë relevante, duke theksuar se po bëhet pak për implementimin e marrëveshjes. Njësitë e specializuara shumëkombëshe të misionit të KFOR-it të udhëhequr nga NATO-ja sigurojnë praninë e vazhdueshme në urën e Ibrit dhe kryejnë patrulla të rregullta në zonat përreth për të garantuar një mjedis të qetë dhe të sigurt për të gjitha komunitetet. Përmes një njoftimi për media, misioni NATO-s thekson se KFOR-i vazhdon të zbatojë mandatin e tij për të siguruar një mjedis të sigurt për të gjithë njerëzit që jetojnë në Kosovë dhe lirinë e lëvizjes në çdo kohë dhe në mënyrë të paanshme. Vazhdojmë tutje, një personi panjohur ka plagosur një pjesëtar të gjendarmerisë serbe që po ruante ambasadën e Izraelit në Beograd. Mediat raportojnë se policia ka përdorur armën në vetëmbrojtje duke qelluar sulmuesin i cili vdiq më pas. Ministria e Brendshme e Serbisë tha se rreth orës 11:00 një person i panjohur qelloi me hark me shigjeta një antar të gjendarmerisë i cili po ruante ambasadën e Izraelit duke e goditur në qafë. Ministria e Brendshme e Serbisë e cilsoi këtë si akt terrorist. Një polic serb është plagosur në qafë në një sulm me hark jashtë ambasadës izraelite në Beograd, i cili më pas qelloi dhe vrau sulmuesin, i cili ende nuk është identifikuar nga autoritetet, sipas ministrit të brendshëm serb Ivica Dačić. Nuk ka dyshim se ky është një sulm terrorist i drejtuar kundër shtetit të Serbisë dhe kundër pjesëtarëve të gjendarmerisë. Nuk e dim ende nëse ky individ ka vepruar i vetëm apo është pjesë e një grupi, por janë arrestuar edhe disa persona që ndodheshin pranë ambienteve të policisë. Oficeri është dërguar në spital për t'i nënshtruar një operacioni për të trajtuar plagën e tij dhe raportohet se ndodhet në një gjendje të rëndë. Ndërsa ministri i brendshëm sugjeroi se sulmi mund të ketë qenë pjesë e një kërcënimi më të madh, kryeministri serb Miloš Vučević e quajti atë krim të një individi. Sipas komenteve nga agjencia e lajmeve Beta, kryeministri e përshkroi incidentin si një akt marrëzie që nuk mund t'i atribuohet asnjë feje apo kombi. Ministria e Jashtme izraelite ka thënë se ambasada ishte e mbyllur në momentin e incidentit dhe asnjë punonjës nuk ishte lënduar. Gjykata themelore në Prishtinë ka caktuar masën e paraburgimit për 30 ditësh ndaj të arrestuarit me inicialet SL, i dyshuar për krime lufte kundër popullsisë civile. I dyshuari për krime lufte u arrestua të njëjtën në Leposaviç, derisa policia e Kosovës, konkretisht drejtoria për hetimin e krimeve të luftës, pas një punë hetimore disa mujore, më 20 qershor, ka dorëzuar kallëzim penal në prokurorinë speciale, në ndyshimin se personi me inicialet SL, duke vepruar në mënyrë individuale dhe në bashkryerje, ka kryer veprën penale krimet e luftës kundër popullatës civile gjatë luftës në Kosovë në rajonin e Gjakovës.
Nga një koriku fillon subvencionimi i policës kufitare për mërgatën. Kryeministri Albin Kurti përmes një postimi në Facebook ka thënë se bashkëkandidatarët nga HN mund të marrin falas policën e sigurimit me vlefshmëri një muaj në cilën do prej pikave kufitare hyrëse. Polisa subvencionuar do të ketë vlefshmëri nga një muaj nga dita e lëshimit hyrjes në Kosovë dhe subvencionohet vetëm për automjetet jo komerciale për pasagerë deri në 9 ulse. Shpëtimtarët ukrainas kanë arritur të nxjerrin një person të gjallë nga makina e dëmtuar pas sulmit me raketa ruse në një blok apartmentesh. Ky është njëri nga dy personat që u shpëtuan nga bloku i apartmenteve në Dnipro pas goditjes nga një raketë ruse e cila shkatëroi shumë apartamente në disa kate. Një person është vrarë dhe 12 të tjerë janë plagosur, përfshirë një fëmijë, pas goditjes së ndërtesës shumëkaqe të premten, njoftojnë autoritetet e Ukrainës. Më shumë se 100 shpëtimtar me 25 njësi pajisjesh u vendosën në vendin e ngjarjes, pasi një zjarri i madh shpërtheu në ndërtesë pas sulmit duke dëmtuar shumë makina. Shkuar të ndëruar kaq për këtë edicion të lajmeve, takohemi sërish në orën 23. Mirëmbrëmje.